Në këto ditët e këti gushti, vabadishte për velonte. Po vraponte tortuarit, ndoshta paku i kërkonte. I leckosur dhe papuk, fytyra nxirë në mavi, të vinë keq kur e shikoje, se të gjithë kemi fëmi. Ndala hapat e shikoja, më vinë keq për këtë të mirë, ndoshta nuk pas ka familje. Punata ku do t'a gjej? Në përgjepa kontrolova, të gjeja ndojnë shindark, sa i pata, jadhurova, që të hante buk për dark. Ati, i shkëllqyën syt, disa pika loti rodhen, me kokë më përshëndeti, dhe pastaj, më zgjati dorën. Unë ashtu e përgëzova, e fërkova tërke qardje, a i zuri që të qante, nisi që të kërkon falje. Më mbushën sytë me lotë, për këtë të mjerë djalë, ndoshta një ditë si sot të vi dhe për fukaran. Nuk më ike nga djaloshi, më dukë se ishtë djali im, po që do që kisha pun, e ke shkohën me kursim. Ikja, kokën këtheja mbraba, e kisha mendjen aty, por shikoja që djaloshi më shikon të tërë çudi. Qeshja dhe me dorja bëra, që ta letësoja pak, po më zuri dhe paniku, ku do flinte atë natë.